Përshëndetje të dashur miq. Mirë se ardhët në Showtime, ku çdo javë ju sjellim plot energji, momente intriguese dhe muzikë. Edhe sonte, si çdo natë tjetër, do të jetë një mbrëmje me plot emocione, me të ftuar special dhe me shumë muzikë live. Mos u largoni nga ekrani sepse spektakli sapo ka filluar. Ju ftoj që të ndiqni se çka na pret sonte për t'u rikthyer më pas me të ftuarit tanë në studio. Jemi rikthyer sërish në studio, i dëshiroj mirëseardhje Lindita Selimit dhe Butrend Rashitit. Mirë se ardhën. Mirë se u gjetëm, Ginta. Qysh e sheh Lindita muzikën shqiptare sot? Apo bëhet më tepër garë, apo është më tepër art në këtë rast? Ginta, mendoj që, kur thuhet për garë, unë të paktën mendoj që unë nuk e marrë shumë negative ashtu, mundoh me marrë sa ma pozitive, sepse mendoj që mos kishte një garë ose mos kishte konkurencë, unë është si artiste, po dhe mendoj që edhe të tjerët kishum pas një rahati, adil? Nuk kishum mundu shumë me ba diçka, ndoshta ish ba një kangë në vetë edhe aq mjafton se po na ndëgjojnë. Ndërsa kur shohim tjerët kolegë që janë të shumë, që janë të mrekullueshëm, në këtë rast edhe Butrindin që e kemi këto, që e kam një kolegë shumë të mirë, kur shoh që punon, kangë të mira, sjell shumë të mira për publikun, atëherë unë mundona pse jo, mos sjell edhe unë diçka të mirë. Kjo është e mira e kësaj që na bën me qenë më gjallë në profesionin tonë. A ndikon Butrend këtë rast, ndoshta dhimbja dhe dashuria në krijimtarinë tënde? Po mbledhen krejt ka pak e Gint. Këtë keve ka pak, mbledhen dhe bojmë një kangë. Pa e ndje, besoj po. Komplet. Do të ndikon pak edhe kjo pjesa? Po, unë Gint e kam dyqysh kur e kam si comfort zone, punën e baladave. E kom gjetë vetën, ndjenë rahat, edhe qka do që e ndjej, ose është moment, e një rast dykon, dhe shka e bëjnë... Pa ka shumë si frymëzim këtë rast. Po, që shumë. Edhe tekstet fillim gjithmonë e nisi një fjallë shumicën vetë, anaj me bashkëpunëtor, po, anaj bëjmë tjerat. A ka Lindit, po më intereson dhe një këngë që kur e ke interpretu me shpirt, ashtu e ke ndje shpirtresht, mirë po jo ndoshta edhe publiku dhe ndëgjues të kanë ndjet njëjtën mënyrë sikur se ti. Ka plot këngë që i kam interpretu, them të drejtën me shpirt. Ashtë edhe kam e betë gjithmonë një këngë e shpirtit, edhe një këngë që e kom knu me shpirt, nuk më ka interesu gjatë tjetër, asë që po dukem në klip, asë qka do të ba, thjesht e kom ba për vete, për vajzat e mia, për familjen, për gjithësi. Kështu që ajo këngë është e shpirtit. Mirë po, jo që nuk e ka ndje publiku. Ajo këngë është përnda me të madhe, sepse e ka gjetë shumë kush vetën atë këngë dhe atë tekst, kështu që nuk më i me thonë, ka qenë këngë e shpirtit, po dhe për publikun gjithashtu. A ndodhin shpesh për shembull tilla raste kur ose i kalon pritshmëritë ose nuk i mbrin pritshmëritë? Kjo është ajo që i dashta me thonë, kështu që edhe prap, edhe në tarme që do të bëjmë këngë, ka njerë nuk e dim se çka ndoshta kapet mas mirit e publiku. Butrend, cila është ajo kënga që do të sa këndon të prek emocionalisht? Po është balada që e kom bo, tash të i bën 2 vjetë në duket, është Diku shkeq pas kanem, e ka të më thonë tekstin, edhe sa herë penisi këtë këngë me një mramje, e din dhe më thonë krejt që thëmë Diku shkeq pas kanem. Se po kesh? Po i shika intervistën. Okej. Tash, mos fola diçka gabim. Edhe e gjojnë shumë njerëzit, e gjejnë, dhe me thonë, vetën në atë këngë, se teksti është, na e përdorim edhe në shpeh këtë fjallë. Kur ndodh diçka, ku shumë nemi, ose këtë fjallë? Po, ku shumë nemi. Po, ku shumë nemi. Edhe kjo është. Pa, ala, dhe me thonë ka me kisha? Okej. Se po qesh. Vazhdoni. Kjo është i mira intervistën Showtime. Po, tjetër jemi rahat. Lindit, po më intereson që a ka pas në dojmë moment deri më tani në karrierën tënde kur ke mendu thjesht më u tërheq prej muzikës? Kam thonë, kom zgjedh, ndoshta pse kam zgjedh profesionin më të vështirë në botë, po me një gjumë, me të nesërmen, jam zgjumë mirë.
edhe kaloj edhe jo, është kjo ato kone, është ama në profesioni që unë du me qenë edhe du me e ba. Ta njetën, dhe ta kemi shëndetin, kështu që nuk është në herë se kom thonë ta la definitivisht. Unë mendoj që do të me pas njëri shumë vetë besim në gjdo punë, jo në muzikë në adut edhe ma shumë, mirë po nëse gjdo gja e lajmë në gjystë, me një dështim ose me një diçka që ndodhë gjatë rrugës, atër nuk muj me qenë në asë një punë. Se të ndodhë edhe në punën tjetër, ashtu të plot, absolutisht. Me ndodhë edhe ato një dështim për la dhe këta për la dhe ata. Njëri do të me qenë i fort, me punu shumë, me pas vetë besimin, edhe hecë për para. Po du me ditë, Butrend, çka mendon ti, çka e bën një burr të fortë në këtë rast? A është dashuria ajo që e bën një burr të fortë apo është karriera? Po, pa pas për shembull dashni, besim veti e këto gjëra tjera njerëzore, karriera nuk mund më të formu për shembull si një mashkull, si një Po, burr. shumë e vërtetë. Beson që këto dyja shkojnë me njëra tjetrën në këtë rast, e plotësojnë njëra tjetrën edhe Tani, do me thonë, kur bëhen këtë bashk, edhe formohesh komplet. Më thonë se jetë copa njëherë. Deri të formohesh, deri në karrierë. A e konsideron veten si burr të fortë? Besoj po. Edhe pse shumicën e rasteve më duket që s'jam të mujtë se diçka. Po njerëzit që i kam Po afër. momente që je i ndihshëm? Po kështu jam shumë i ndihshëm, po i kam njerëzit që jam afër edhe kanë besim më shumë në mua se unë kanë njerë në veti. E më thonë le se të monti, po veç po bën fore. I kam edhe antarët e grupës për shembull, ta e din më mirë. Sidomos e kam me artin e kalikohen më shumë, se jam edhe në për Evropë bashkë edhe tha marrë bre diçka s'po më thot, o le se fore ki në rregull, është ti mon edhe u kry. E kanë mësu energjinë normal tonë dhe çish funksionon këtë rast. Është pak ai stresi i punës. Absolutisht. Edhe e marrim punën e pak keni me shumë ngarkesë, mos të harrojmë. Edhe e marrim normal pak me stres, po unë e kam veç atë 10 minutën e parë deri të filloj tani mos e kam problem. Vazhdon tutje mandej. Lindit, e dim që je nan, po uroj që ti kesh fëmijët me jetë gjatë edhe të jesh shumë krenare me ta. Qysh e gjen këtë balancin mes qenurit nën? Besëm Genta kanë herë as vetë nuk e di. Se qysh mundohemi maj të dyat me një balans që po thuti. Se mendoj që vullneti, një, puna, serioziteti, gjitha këto e bajnë për me mi pas të dyat me një balans, se t'jesh nanë edhe t'jesh ku publiku kërkon, për një me nuk është e leta s'pak. Këtë është e me thonë se më ndërhy e mjera e nuse që si ka vjerin gjallë. Unë jam shumë rehat, në atë pjesë. është fat, definitivisht fat me pas familjar që të ndihmojnë edhe që sidomos me një profesion t'juajën kur e dim që mbrëmjet i keni gjithmonë ngarkume. Butrend, po më intereson çka se mira që shikon se çka po t'intereson Gent. Falë Gent. Ç'tash, po ne më fal. Ka ndonjë mësim që e ke marrë nga jeta, cilën me gjithë dëshirë kishe dashur me ja përcjell fëmijëve tu? Me mësim. Okej. Po, Gentën e nuk dashta më përmend, po tash të ndëgjuar sa mirë foli, edhe në përmend, unë jam babin i djalit. E kam një djalë. Shëmurime. E ka 9 muaj ka bota sot. Inshallah me jetë gjatë. Edhe tash na kupton mua Lenditën saktësisht. Tash jam diku që ta thash për punën e vjerës pak edhe. Është e mendishme, është e mendishme. Pak i thënë ka dhe më dhamë shkon gjua. Edhe unë e kam një mësim kryesor në jetë për mja përcjell djalit tem. Kam dëshirë shumë edhe kam mundu maksimum që me koni lidhur me mua dhe me nusën tem. Për gjithë shka me koni hapën. Se nëse dhe ka probleme, se jetës tash tu rritaj i katë. Jeta i sjellë këto. Du me konë shumë i hapën me mu, sidomos... Do në me mbajt këtë komunikimin... Qashtë, me pas i shak. Për gjithmonë, po. Mës me vujta i mrenda diçka, për shumë ku ka një problem diçka, edhe ku më mundu mja hapë kritë rrugë që me pas e qasin. Ta shumë emocionove dhe mu. Mës kaj. Andi është pak ma e brisht, do të thotë, krahas sfidave që t'ja pjeta, apo për para mikrofonin? Genta na femrat e kemi si natyrë me qenë pak ma të ndihshme në gjithë shka, edhe para mikrofonit nuk është se muj me qenë ndihshme, sepse di shka jem të bo.
edhe e di që ata njerëz që vinë me ndëgju se tiri ndarës me njerëzit dojnë me të pa. Ma herë ndoshta kam qenë pak me ndikum ose me ndishme tek komentet e njerëzve, nuk kanë qenë të shumë ta, mirë po që kanë qenë disa negative. Kanë prek ma tepër, po. Nuk e di pse vike deri te ajo me u shkru gjitha ato kur nuk s'kishin boj me mu. Unë dikojsha, mirë po tash e kum te i kalu ato i kum lanë pas shpine, nuk jam ma e ndiku ma se prishta se ndishme në ato. Për gjithë ata që nuk e din, po besoj që janë pak ata që nuk e din që Butrin të vjen nga Gjilani, njësoj si jonë, vish nuk e di nëse të kom pyet ndonjëherë që a ka qenë andër prej fëmijë, andër e Butrintit me qenë ky që je sot, apo ke pas edhe plane tjera për jetën? Po, ti bile me din ma mirë, na dhe rrethin që kemi pas, i kemi edhe shoshnin muzikanta, nuk e di, unë ku gabova që nuk jam pjesë e estradës, krejt komplet shoshria jam pjesë e estradës. Po nuk je lartë. Që ato ditë kërja kena nis ta me knuti e kone smut pak dishka dhe... Edhe kjo, do me thonë, e kom dash gjithmonë. Unë e përndyshe edhe agjën e kam folklorist, po është në Zvicër e jetën atje, edhe rrethin e kom pas dashtes ti që aty imi kona krejt. Tani talentin më zoti, na ka dhonë, faleminderit shumë për ti. Edhe tu shtru, tu punu, gjithmonë e kom pas një pik ku kom dasht. Po jo edhe bashkë qëtë pik sot ku jam. Kështu që jam në regull me punë dhe me karierë. Të më do s'ke pas në mendje me naj moment me ndru profesionin ose me marrë një kaje tjetër? Jo, normal, kur do shprosh ka njerë pa tjetër që me ndonë edhe me lanë, po është e kutë. Skena është për juve, po du me avlon skenën me bo atë që e bëni mas mjeti pra me interpretu këngët e juaja. Kështu që shumë knaci që është zhvillum këtë intervjist bashkë. Knaci është edhe jona, faleminderit për juve, shumë. Këndem ba në krate tua, kush ma mori fatin tim, apo në pas kam gabuar, në fatin e huj jam dashurur. Sa të dua të turej, kur s'ma the se e martuar je. Dua me të harru pasha këtë jet, pos më bindë zemra e shkret, e di kur s'ka me dash tjetër, për mua ishe kryeve për. Dua me të harru pasha këtë jet, jo s'më bindet zemra e shkret, e di kur s'ka me dash tjetër, për mua ishe kryeve për. Bravo orkestri! Bravo! Kam ngrit flamurin e bardh, unë i humbur ti fitimtar, as gjë dhimbjet nuk mi largon, veç me ëndra unë du t'jetoj. Sa të dua të turej, kur s'ma the se e martuar je. Dua me të harru pasha këtë jet, jo s'ma bindet zemra e shkret, e di kur s'ka me dash tjetër, për mua ishe kryeve për. Dua me të harru, jo nuk guxoj, as guxoj, as ta mendoj, e di kur s'ka me dash tjetër, për mua ishe kryeve për.
Sonte s'du me fol hiq për kërkan tjetër, sonte du me knu për dashnin e vjetër. Edhe pse undame, edhe pse ka shku, gjithë shka muj me ba, por s'muj me harru. Darja po më ngrin qaku në damar, hala po e du si herën e par. Hala po e du prej zemrës po mdel, bane sot kismet me pa dhe një her. Bane sot kismet prap me u bashku, thema dashni kur çdo tjetër s'du. O bane sot kismet prap me u bashku, thema dashni kur çdo tjetër s'du. Sonte shpirti jem sa po ndjen mal, se mungesa saj zemrën po ma kall. Edhe pse undam, edhe pse ka shku, gjithë shka muj me ba, po s'muj me harru. Darja po më ngrin qaku në damar, hala po e du prej zemrës po mdal. Hala po e du prej zemrës po mdel, po në zot kismet me pa vesh një her. Po në zot kismet prap me u bashku, thema dashni kur çdo tjetër s'du. O po në zot kismet prap me u bashku, thema dashni kur çdo tjetër s'du. Po në zot kismet prap me u bashku, thema dashni kur çdo tjetër s'du. Po në zot kismet prap me u bashku, thema dashni kur çdo tjetër s'du. Na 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 na. Kështu e qajni dashuri, njëri tjetrit si besojnë. Kështu e qajni dashuri, njëri tjetrit si besojnë. Jo është vetëm një tradhti që s'mundësh me vëndashni. Jo është vetëm një tradhti që s'mundësh me vëndashni. Ndahet zemra në dy pjesë, njëra gjallë e tjetra vdes. Ndalu pak me u mendu, vështirë sot kujt me i besu. Ndahet zemra në dy pjesë, o njëra gjallë e tjetra vdes. Ndalu pak ti me u mendu, vështirë sot kuj me i besu. Hajde orkestri. Hajde djema, bravo! As i lumtur, as rahat, në dashnia mi pa fat. As i lumtur, as rahat, në dashnia mi pa fat. Jo është vetëm një tradhti që s'mundesh me i thënë dashni. Jo është vetëm një tradhti që s'mundesh me i thënë dashni. Ndahet zemra në dy pjesë,
njëra gjallë e tjetra vdes. Ndalu pak me mendu, vështirë sot kujt me I besu. Ndahet zemra në dy pjesë, o njëra gjallë e tjetra vdes. Ndalu pak ti me u mendu, vështirë sot kujt me I besu. Të rujta si sytë e ballit, e sa dit ty ti kam fal. Unë të doja ty me zemër, e sot fryma mu ka ndal. Më kelan ti në hares, e për mu kjo jetë e zez. A menon a I herë për mu, qdo mbrëmje e mëngjes. Ku je moj dashni, ku je drita syve t'mi, ka marrë malli sanin me tani. Ku je moj dashni, ku je drita syve t'mi, ka marrë malli sanin me tani. Ale maestro! Jo s'kam forcë me përballu, tjetër kant me thirë dashni. Zemra s'mundet me duru, sa po vuj s'muj me besu. E ke thy zemrën sa her, po prej zemre ti nuk del. A menon a I her për mu, kisha dasht ty me taku. Ku je moj dashni, ku je drita syve t'mi, ka marrë malli zanin me tani. Ku je moj dashni, ku je drita syve t'mi, ka marrë malli zanin me tani. Ti mos shko, pa mu ti mos jeto, zanin me tani, du me t'pas ty moj dashni. Do ta djek fotografin, s'do ta ke mas kujtim, se nuk ishte dashuri, ndjenja me lot e mërzim. Nuk kam ardhur në këtë bot, që për ty të qaj me lot. Sa do që të jetë vështir, do të them u lam të mirë. Ti mi dhe fjallë që vrajnë, syt me djel mi bën të qajnë. Ti zemër më nuk e krejt që ndërtova, ti e shkadrove, e kur harrova, ti më përkujdove. Ti më për mua s'je
ta djek fotografin, s'do ta ke më as kujtim, se nuk ishte dashuri, ndjenja me lot e mërzim. Nuk kam ardhur në këtë bot që për ty të shaj me lot, sa do që të jetë vështir, tatët dhe mu lam të mirë. Ti mi the fjallë që vrajnë, sytë me djel mi bën të qajnë ti, zemër më nuk e. Krejshë ndërtova, ti e shkadrove, e kur harrova, ti më përkujtove, ti më për mua s'je. Nata fundit, le të jep, nata fundit që po m'she, nëse nesër më takon, po nu që s'po m'nje. Kelen due, kam duru, rrugët po i dajmë këtu, me zor dashnia nuk shkon, ti çdo ditë lëndon. Ndarja, zemrën cop ma bani ndarja, qysh ki ftyr me m'dal për para, e me m'than hala të du. Ndarja, zemrën cop ma bani ndarja, më nuk jena si për para, kur më ty s'muj me t'besu. Nëse të pysin për mu, tregoju që m'ke lëndu, dashnin që ma ke fal, e rejshë m'ka dal. Ke lëndu e t'kam duru, rrugët po i dajmë këtu, merena dashni nuk ka, me duru s'muj ma. Ndarja, zemrën cop ma bani ndarja, qysh ki ftyr me m'dal për para, e me m'than hala të du. Ndarja, zemrën cop ma bani ndarja, më nuk jena si për para, kur më ty s'muj me t'besu. Hubir të nana, t'kam t'jallë para veti, dashurin e nanës, mos ja fal gurbetit. Kthe hubir të nana, t'kam t'jallë para veti, dashurin e nanës,
mos ja fal gurbetit. Paret e gurbetit në nuk zëvendësoj, je ka që t'kam rrit, halal nuk t'a boj. Tuj pritit e nat, m'kerëm du shëndetin, kom harru qysh për qafohet nana me djallët vetin. Çdo ditë syt nga dira, pres me m'thiroj nan, nëse një dit vdes, shkoj me mallin tan. Çdo ditë syt nga dira, pres me m'thiroj nan, nëse një dit vdes, shkoj me mallin tan. Nën nuk zëvendësoj, je ka që t'kam rrit, halal nuk t'a boj. Tuj pritit e nat, m'kerëm du shëndetin, kom harru qysh për qafohet nana me djallët vetin. Se shmu do shkjo zemër shkrita, ju o shok të mi, në vetëmi më kalo jeta, në gurbetësi. Se shmu do shkjo zemër shkrita, ju o shok të mi, në vetëmi më kalo jeta, në të gurbetësi. Qaj maj zemër mos u shok, digju shpirtim, se dite nat po tretë mbaj, s'ka njeri o halin t'ja qaj. Qaj zemër mo, digju zemër mo. Ka marrë malli për nonën time, ju o shok të mi, se m'ka rrit me shumë mundime, veç ta shoh me sy. Ka marrë malli për nonën time, ju o shok të mi, se m'ka rrit me shumë mundime, veç ta shoh me sy. Qaj moj zemër mos t'u shoh, digju shpirtim, se dite nat po tretë mbaj, s'kam njeri o halin t'ja qaj. Qaj zemër moj, digju zemër moj. Qaj zemër moj, digju zemër moj. Wallahi, wallahi, billahi, kam me dënu ty, Allahi, ty të dështa numër një, më pas ke dësht mërë me trafi. Wallahi, wallahi, billahi, kam me dënu ty, Allahi,
Ty të deshta numër një, më pas ke dasht mërë me tradhësi. Në krejt Kosovën, ty të kërkova, në jetën time, ty të zgjova. Unë ty të zgjova, moj për merak, se moj vajs, po s'plas në bar. Unë ty të zgjova, moj për merak, se moj vajs, po m'plas në bar. Vallahi, vallahi, billahi, kam edhe në ty, Allahi. Ty të deshta numër një, më pas ke dasht mërë me tradhësi. Vallahi, vallahi, billahi, kam edhe në ty, Allahi. Ty të deshta numër një, më pas ke dasht mërë me tradhësi. Bravo! O jam dhe meraki, aman aman, jam dhe meraki. Jam dhe meraki, aman aman, jam dhe meraki. Ose në ti moj gotë se vogel, shumë jam randa shnije. Se në ti moj gotë se vogel, o shumë jam randa shnije. Ajde orkestra! Jam dhe me konjak, aman aman, jam dhe me konjake. Jam dhe me konjak, aman, jam dhe me konjake. Se në ty moj gotë se vogel, shumë jam pa merake. Se në ty moj gotë se vogel, shumë jam i pa merake. Po këshëni sa e mire, po ndrito si kuryle. Këshëni sa e mire, po ndrito si kuryle. Se zemën unë ta fali me njëherë. Që s'keni pare, o boni, mashallah, që si loqe s'keni pare, zemre nuk ta fali me një
orkestra, bravo. Ajde Renita, sa. Vale, maestro. Edhe këtë natë me hare, këtu tek ne, në mesin ton, të gjithë kanë ven, koka bolla kam, edhe pis kam, s'po dihet sen, ku shkom të ton, hajde luj qyqek. Hajde, bravo! E hajde luj qyqek, mori shyret, e kale krejt sa pas ka lezet. Hajde luj qyqek. Edhe do të vazhdojnë atash, qyshja ka ma dete, o qyshja ka ma dete. O vizion Livonia, hajde, o sot me kale krejte, sot me kale krejt, aman, aman, aman. Edhe do të vazhdojnë atash, po qyshja kem zanate, o qyshja kem zanate. Po pashko me lenditën hajdem, o sonë të doj me kall, kënon butrin ti tash, o si bilbili malit, si bilbili malit. O hajt lendita sonë të hajde, o pashko do t'a kallim, pashko do t'a kallim. O ka dalë hajde, Janisa e knova, o Janisa e knova. O me butritin hajde, o mama në këtë vene, o jama në këtë vene. O ku qilaj masonite, o plake kallim krejte, plake kallim krejte. Aku Janisa hajde, jama ku vazhdova, jama ku vazhdova. O kraj shoshni në zonë të, mama peshe qojna, jama peshe qojna, ofo. Hajde sot dhe qika djem, o dej sa pa ju kënajna, dej sa pa ju kënajna. O ka se dhe doja u putrit, halal nuk jam pojna, halal nuk jam pojna. Aku Janisa kongës, e ju në vale luni, o e ju në vale luni. Zdo me ardhë putrinta, o isha i natë e funi, o isha i natë e funi. Hajt maestro! Hajde, bravo, bravo. Allah, Allah!
aman, aman O po, po, po E kur dola të deranan I gjeta të lule E kur dola të deranan I gjeta të lule E njonën të dhashty më i vajz Një pela për muë O njonën të dhashty shapan O një pelo për muë Shoje mos mne Oj mollan re maman Shoje mos mne Oj mollan lorqe E ti se mrat ma i knaqe Oj mollan lorqe O ti se mrat ma i knaqe Gjermania more vlasen Nuk ka si për para Gjermania more vlasen Nuk ka si për para E kanë ro ojrot hajte Kanë ro edhe prongat E kanë ro ojrot hajte O kanë ro edhe prongat Gjermania more vlasen Nuk ka si për para Gjermania more vlasen Nuk ka si për para E kanë rojrot hajte Kanë ro edhe prongat E kanë rojrot hajte Kanë ro edhe prongat Opa! O hajde bravo, bravo Sa, sa, sa
Kanë marrë gjyrë të kuqe O krushit e Dardanit Kanë nis me marnuse Po u pri për para Shqipja kastriotit O I lull po shure të qelin Në për flak barotin Ty ta sjellim dritën Kush ka jone s'kuqun Gjalla zem galice To ka jone djegur Po lahet me gjak Ty ta falim jetën E na duket pake Kullat me bedena O prap kosa pariten Hamza e Adema Amaneti tyne Ta fitojmë lirin Me push brojmë Kosovën E nerojmë Shqiprinë Amaneti tyne Ta fitojmë lirin Me push brojmë Kosovën E nerojmë Shqiprinë Shuni grane a shumë Një familje Do ta majna mori pak qëtësie Do ta majna mori pak qëtësie Pak qëtësie ho duhet me majte Për me ngue o lullën tu kajte Për me ngue o lullën tu i kjajte Kjo lullia qan, qan, vetëm qan Kjo lullia qan, qan, vetëm qan Në për oda hyne dhe tirojnon Në për oda hyne dhe tirojnon Oj nan ku jeti, oj nan ku jeti Se me prune në këtë shpi Si pa ty në sun porije Oj nan ku jeti, oj nan ku jeti Se me prune në këtë shpi Si pa ty në sun porije
edhe një mbrëmje e mrekullueshme këtu në Showtime. Ju falemderit për gjithë energjinë dhe dashurinë që na e falni. Falemderit për musafirët tanë, për miqtë tanë, Butrin Trashitin dhe Lendita Selimin, të cilët e sollën një atmosferë të mrekullueshme për ne këtu sonte. Falemderit për VM3, cilët janë përkujdesur për skenografinë tonë. Gjithashtu falemderit edhe për salonin Njomza. Deri javën që vjen, nga unë Genta, natën e mirë.